shkruan Gjergj Zefi. Ngërçi politik i vendit përballë një përpolitje të peshkaqenëve 30 vjeçar dhe sundimit autokrat të Edi Ramës nuk është një fenomen i krijuar i shtës. Problemi më i madh që ka ndikuar në këtë monopol të gjatë të mbretërimit të bajraktarëve të politikës është se sistemi që u krijua pas 90-s nuk ka qenë asnjëherë i hapur. Madje është mbyllur frikshëm pikërisht atëherë kur skena politike është bërë diversive dhe me disa zëra. Mbyllja e shtigjeve për ajër të ri dhe njerëz jashtë trasheve të mëdha në fushën e politikës është një nga shkaqet kryesore të krijimit të këtij ngërçi, ku njerëzit shohin ose Edi Ramën në njërin krah ose Sali Berishën, Ilir Metën dhe Lulzim Bashën në krahun tjetër. Fakt është se bajraktarizmi dhe drejtimi autoritar janë pjesë e rëndësishme e strukturës tribale, jo vetëm në Shqipëri apo në Ballkan. Është karakteristike shoqërive të mbyllura që kanë pak hapësirë demokratike. Por kjo është vetëm një anë, pasi ka edhe një anë tjetër të kësaj medalje që ja vlen të diskutohet dhe analizohet. Thuaj se të gjithë ose pjesa më e madhe e politikanëve të lartë që kanë marrë pushtet në Shqipëri, apo në përgjithësi e personave që kanë bërë karrierë qoftë në politikë apo në fusha të tjera, deri edhe të shoqëria civile, janë shitur gjithë këto vite edhe si njerëz të amerikanëve. Nga që në periudha të caktuara janë përkrahur, janë sponsorizuar dhe ndikuar nga politika dhe diplomacia e SBA-ve. E në fund të gjithë janë bërë anti-amerikanët më të mëdhenj ose kanë turpruar publikisht e totalisht në mbështetjen e madhe perëndimore, duke nisur nga vetë Sali Berisha, njeriu që sot është shpallur në ngrata nga qeveria amerikane. Berisha erdhi në krye të vendit nga mbështetja e fortë amerikane. Madje kjo mbështetje vijoi edhe kur Sali Berisha nisi spastrimet në Partinë Demokratike. Të gjithë atyre që tentuan të mendonin ndryshe. Vijoi edhe kur Sali Berisha mori nën kontroll shërbimin sekret, drejtësinë e të gjitha institucionet, duke emëruar njerëz nga më të rrezikshmet. Madje Berisha vizitoi dy herë zyrën ovale të shtëpisë së bardh kur burgosi opozitën agresoi atë, duke vrarë e dhunuar gazetare opozitar. SBA-si u desh të merrte në mbrojtje kryetarin e gjykatës së kasacionit Zef Brozi dhe guvernatorin e Bankës së Shqipërisë Kristaq Luniku, pikërisht sepse u kërcënuan nga Sali Berisha. Edhe pse e larguan me vështirësi pasi ja kishte sjellë në majt hundës, ishte SBA që i dha një dorë Sali Berishës për t'u kthyer në vitin 2005, ku sërish u derdhi kupën e bërit të njëjtën gjë duke e menderosur me gërdecin 21 janarin e të pabërat e tjera. A nuk e mbështetën amerikanët Ilir Metën kur ai u bë kryeministër dhe presidenti Bush i ri u e priti në shtëpinë e bardhë? A e shpalli Madeleine Albright gjatë vizitës së saj në Tiranë si një yll i ri në ngjitje i politikës shqiptare? Po kështu SBA përkrahen Pandeli Majkon, i cili përveç se i ri në mosh nuk kishte asnjë vizion apo ide pozitive për të çuar përpara një zhvillim demokratik në vend. E siç e treguan dhe faktet, Pandi nuk ishte asgjë tjetër veç se një trangull me më shumë ujë sesa lëndë, njësoj si kolegët e tij. Madje kur u bë ministri i mbrojtjes, shkriu dhe shiti për skrap pasurinë kombëtare të avionëve, tankeve të ushtrisë shqiptare, duke zgjedhur si partner preferencial Mihal Deliorgjin, njeriu që vite më pas do të bënte gjëmë në Gërdec. Amerikanët kanë përkrahur fort Edi Ramën dhe Lulzim Bashën, të cilët edhe sot konsiderohen si interlokutorët e tyre kryesor. Po ashtu kanë mbështetur e asistuar fort Adriatic Lapajn, dhënë një dorë të fortë edhe për Udinën e Shkret Hajdari, e cila edhe pse thotë se ka mbaruar një universitet amerikan, nuk lexonte dot fjalimet e përgatitura duke ngjarë me një nxënës mesatar të klasës së 6. Shpesh shtrohet pyetja në diskutime të ndryshme në mjediset e shoqërisë që është në thel pro-amerikane dhe i ka qëndruar thuajse gjithmonë lojale kësaj aleance. Si ka mundësi që SBA ka mbështetur ca trangoj në politikë që rezultuan se nuk patën kurrë atë tharmin demokratike perëndimor të formimit dhe veprimit të tyre? Me të drejtë vjen edhe përgjigja. Po pse Amerika do na i sjellë në njerëzit? E rëndësishme është që të ketë një ambient të hapur e secili të ketë mundësi përfaqësimi, pasi që nuk mund të importohen apo katapultohen njerëz për të drejtuar në mënyrë demokratike. Padyshim që kështu është, por problemi këtu qëndron tek mjedisi i mbyllur. Edhe ata që kanë vepruar këtu kanë pasur mbështetjen e një dore, dorë të cilën siç kanë treguar faktet e kanë kafshuar si kanibal të lashtësisë. Siç po shihet edhe me mjaft njerëz të medias që edhe pse janë mbështetur me fonde, sot janë kaum përballë drejtësisë dhe përpjekjes perëndimore. Natyrisht që në të gjitha rastet faji është i atyre që e kanë bërë pasi i kanë nxjerrë surratin vetes mbështetësve të tyre dhe vendit. Mbështetja e çdo individi apo personazhi nga ana e SBA-s apo ndërkombëtarëve në përgjithësi vjen edhe sepse këta njerëz janë të aftë të hyjnë në sallonet diplomatike pa asnjë skrupull. Përgjithsisht njerëzit me cip janë të ndrojtur e shpesh të rezervuar. Megjithatë, pas kësaj përvoje të akumuluar ka ardhur koha të thuhet mjaft kultivimit të trangojve në politikë dhe në shoqëri. E domosdoshme është sot hapja e rrugës e shtigjeve dhe e mjediseve. Edhe ndërkombëtarët i kanë të gjitha mundësitë të mbështesin elitat e reja. Natyrisht, duke mos lejuar elementë rrezikshëm të infektuar që qarkullojnë në mjediset e Tiranës, ata fanatikët fetar që paguhen nga qarqjet e rrezikshme nga Erdogani, Lindja e Mesme, apo gjithçfarë bipolar është e budallënsh, që fatkeqësisht i kemi me tepritës dhe që bëhen popullor shumë kollaj.
Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.